historien në relacion midis kulturës romake të Augustit dhe asajt ilire këtu në Bresha. Ka një ngjashmërim me qytetin e Polonisë në Shqipëri. Ndodhemi në Muzeun e Santa Giulius në Bresha, i cili u hap posaçërisht për ne gjatë pandemisë. Këtu shohim mbetjet arkeologjike të Kapitolium të shekullit të parë para Krishtit. Ana e qytetit me të cilin ndërtuam manastiri korrespondon me ata që shtëpitë i nënshtruan fazës parciale të braktisjes së bashku me lëvizjen e qendrës publike të qytetit. Kjo fazë u pasua nga një varfërim i mëtejshëm i strukturave me pranim e godhëve në fund të shekullit të 5. Nga viti 569, lombardët vendosen në Bresha dhe strukturat e epokës romake i përdorën për të verifikuar banesat e tyre të thjeshtë. Kemi këtu kokat e mrekullueshme të perandorëve, disa prej tyre si Septimio Severo dhe Marco Aurelio. Ato u gjendën në Kapitol, në zonën ku qëndron aktualisht muzeu. Këtu admirojmë bukurinë e këtij mozaiku dhe restaurimin perfekt të tij. Ja, pra, kemi parë disa nga mbetjet arkeologjike të kohës që kanë edhe për sa i përket zonës funerare objekteve të ditës përditshme. Në këtë basorelief spektakular, Amazonat përpiqen të shpëtojnë mbretreshën Antiope. Ajo rënëkurth të organizuar nga heroit e Zeu në rajonin e Atikës. Në qendër të Kapitolium ekspozua statuja e Nikes, një bronz spektakular i gjetur në vitin 1826 pas një restaurimi të gjatë në Firenze. Këtu më në fund janë zbuluar të gjitha detajet e këtij bronzi të mrekullueshëm. Tashmë ekspozita është ndaluar për një vit, por Nike e Breshës tashmë është gati të fluturojë. Admiruam një pjesë të Breshës së lashtë romake me zonën e shenjtë, amfiteatrin, rrugën dhe domusin e tij elegant. Këto thesarin janë ruajtur në mënyrë të përsosur. Mozaik të mëdhenj janë restauruar në mënyrë të admirueshme si dhe sende të çmuara të jetës të përditshme. Në sarkofag janë gjetur koka bronzi dhe armë. Kjo vizitë në Muzeun e Santa Giulius ishte e shkëlqyer, një destinacion i padepërtueshëm për dashamirët e arkeologjisë dhe civilizimit mesdhetar. Shihemi në aventurën tjetër.